32 vjeçari më i nga Tetova, karahur gjenë në punës policor, njoftojnë nga sektori për punë të mbrenshme Tetov. Rasti ka ndodhur dje pas dite rreth orës 17:45 minuta, kur në punës policor nga stacioni policor në Tetov, kanë marrë urdhër se duhet të intervenojnë në rrugën Ilindenska, pas një ankese nga qytetarët në Tetov. Pastaj në rrugën e sipër përmendur, njëri nga policët sulmohet fizikisht nga ana e 32 vjeçarit më i cili fillimisht i ka mëshuar me grushta në gjoks, pastaj e ka kapur për këmishe dhe e ka shtyer anash. Me intervenimin e policëve tjerë, më i për kohë të shkurtër është kapur dhe pastaj është dërguar në stacionin policor dhe pas bisedës informative është lënë i lirë, njoftojnë nga SPB Tetov. Policia në bashkëpunim me gjykatësin hetues punojnë në zbardhjen e plotë të rastit, kurse ndaj më i do ngritet edhe padi penale.